Qendra e Artit dhe Kulturës në Korçë çeli për herë të parë Festivalin e Teatrit për të Rinj, Akt Plus, një nismë e veçantë që synon të vërë në qendër të vëmendjes të rinjtë dhe pasionin e tyre për artin skenik. Festivali u hap me shfaqjen Ëndrra e një nate vere të William Shakespeare, interpretuar nga nxënësit e gjimnazit Raqi Qirinxhi, duke sjellë në skenë me shumë energji dhe kreativitet këtë komedi klasike. Zgjodhëm Ëndrra e një nate vere nga William Shakespeare sepse ishte një vepër që është një komedi masive, përfshin sa më shumë nxënës dhe qëllimi i këtij festivali është që ne të përfshijmë sa më shumë talente të reja. Përzgjedhja ka qenë shumë e lehtë sepse impenjimi nga nxënësit ka qenë shumë i madh, nga organizatorët ka qenë shumë i koordinuar, mbarëvajtja e festivalit ka shkuar tej mase mirë, besoj se dhe rezultatet e kënaqësisë së fëmijëve po flasin. Roli im, le të themi, tregonte një vajzë e cila kishte probleme me babain, ai nuk e linte të martoheshe me atë që ajo dëshironte, me atë që ajo ëndërronte që të ishte. Që kështu vendosi të ikte në pyll, po në pyll ndodhën ato prapësirat që u panë. Ishte dhe roli i zanave, që isha dhe kryezana, që kisha atë grupin edhe i mblidhja, kërcenim, kënduam. U ndjeva shumë mirë, u ndjeva në frikë, u ndjeva në ankth, pastaj u ndjeva shumë e qetë, e mora rolin në dorë dhe besoj se ia dola. Si herë e parë që e kam unë personalisht, m'u duk shumë mirë. Në fillim e nisa me shumë frikë, sa më zunë të dridhurat, por më pas e përmirësova. Kjo ishte një një argëtim për mua, sidomos të, të lozësh me, me moshat e reja, sepse unë në grupin e tyre isha më i madhi ndër ta. Dhe ishte një një argëtim dhe u kënaqa shumë. Roli im ishte rol kryesor si imi dhe Ermia. Unë isha xhindi, ai besoj se e patë ishte ai që i bëri lëmsh të gjithë dhe në fund më pas e rregulloi. Publiku duartrokiti me entuziazëm performancën e tyre, që u vlerësua si një fillim premtues për këtë festival të ri, i cili synon të krijojë një hapësirë ku talentet e reja të gjimnazeve të Korçës të shprehin veten dhe të afrohen më shumë me teatrin.